Në analizën që bëjmë nesër, për nesër, për zgjedhjet e ardhshme, prapë është e pamjaftueshme, Jonida. Sepse në Himar ne nuk kemi problem se beleristët janë 50%, beleristët e theksoj dhe njëri janë 15%, dhe sikur të sjellin të gjithë beleristët e tjerë, do vë 25%. Çështja është, nëse alternativa që do t'i ofrohet opozitarëve të atyshëm, atyre që nuk duan që të shohin me sy qeverinë, është një irredentist apo një njeri normal? Apo, e thënë nga tjetër, alternativa që do vendosi partia socialista, atyre që s'duan të shohin me sy opozitën, është një, ku e di unë, nacionalist, shqiptar apo grek, apo njeri normal? Është në dorën e tre njerëzve kjo gjë. Nuk është në dorën e as të Fredi Belerit, që e keni pompuar më shumë se ç'duhet, nuk është në dorën as të Qiriako Mitsotakisit, nuk është në dorën as kujt tjetër përveç atyre që do të vendosin alternativat për Bashkinë e Himarës në këto zgjedhje. Ata kanë në dorë dhe nuk mund të fshihen pas gishtit të tyre më, siç u fshehen në rastin e kandidimit të parë që nuk e dinim, sepse tani e dim. Nuk mund të fshehen sepse Beleri sa mbaruan zgjedhjet, ka bërë deklarata për Vori e Pirin, ka bërë deklarata kur zgjodhi eurodeputet për Vori e Pirin, tani s'mund të fshihen. Ja e kanë në dorë, e kanë detyrë që të zgjedhin njerëz normal. Si mendon, Nasiona? Po, ky përcaktimi njerëz normal, unë e kam pak vështirë dhe do ta pyes Arditin çfarë ai mendon që duhet njëri normal. Njerëz jo neonazist. Sepse nuk e di çfarë është për ty neonazizmi, është gjë e keqe jesh ona. Po unë jam e qartë që është e keqe. Njerëz jo neonazist janë njerëz normal. Njerëz jo irredentist janë njerëz normal. Nuk ka ndonjë test që bëhet kështu me skane që ti të shoh në sy dhe ti je neonazist. Nëse dikush flet për Vori e Pir, është irredentist. Nuk ka diskutim që është irredentist. Ti e di që irredentizmi është e keqe? Mos të bëjmë mos pyetje morale, se nuk e kemi fillon diskutimin e irredentizmit dhe të debati i arditit me personin e gabuar. Sepse ti duan kandidat fitues Ardi. Duan kandidat. Nuk është kandidat fitues Fredi Beleri. Fredi Beleri ka kandiduar vet, nuk e nxor sa vota kishte. Kjo është një gjë tjetër. E keni e kandiduar vet kur kandidoi vet 20% vota. Ja, ti që ka rritur, ata ndajnë tani. Se nxorë se ti e ke bërë. Pse se nxorë që mori 20% votave po e nxjerr si kandidat fitues? Sa ka bërë shumë gjë që nuk i di tani. 20% ka marr Fredi Beleri vetëm, sepse Siona po thot që doan kandidat fitues, nuk është fitues Beleri. Po ja që doli fituesi që promovon. Fitues është opozita në atë zonë që ka më shumë se sa Belerisët. Po opozita fitoi Belerisët do dalin zgjedhjet e Himarës. Po mos gënjeni që nxjerrin kandidat fitues sepse nuk është fitues. Po të thoja kërkojnë kandidat fitues. Se kandidati fitues është një njeri normal. Njerëz normal që ti thua. Njeri normal. Epitet e njëri normal nuk është që të shkojnë për fitues zgjedhjet. Irredentisti nuk është fitues, po kishte kandidat normal Bashkinë e Himarës do kishte fituar më shumë se Beleri. Në këtë pikë që sot në diskutimin tani, do me thënë sa do varet nga votat e atyre që do të vinë, të pak të neve nga fenomeni që parë në zyjet e fundit.